Ditët e fundit ka patur disa lëvizje interesante në arenën ndërkombëtare në lidhje me rajonin dhe për të diskutuar të gjitha të rejat e dukshme dhe të padukshme, ne do të bisedojmë me diplomatin dhe analistin nga Maqedonia e Veriut, zotin Arsim Zekolli. Zoti Zekolli, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit juve. Zoti Zekolli, do ta fillojmë pikërisht me letrën që kreu i BDI-s Zoti Ali Ahmeti i ka bërë jo vetëm ndërkombëtarve, përfshir edhe liderët kryesor të Shqipërisë dhe Kosovës, pikërisht për tre problematika, siç i quan ai në Republikën e Maqedonisë së Veriut, shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, ndalimin e identifikimit etnik në institucionet shtetërore dhe formimin e një qeverie pa përfaqësim të drejtë etnik. Si e shikoni pra situatën në Maqedoninë e Veriut? Në këtë moment, ajo letër ka dy qëllime, njëna është interne e partijake, tjetra është diplomatike dhe ndërkombëtare. Normal tani që BDI është në opozitë, i duhet të përdorë gjitha mjetet që i ka në disponim për të bërë betejën e opozitës dhe do të thëmë të drejtë pasi që është fituese legjitime e zgjedhjeve të fundit në kampusin shqiptar përkundër gjitha akrobacioneve arsytuese që vijnë o nga Vlen apo nga partitë në Maqedonase, VMRO dhe LSDM. Ajo që është më rëndësi është dimensionin ndërkombëtar, pasi që me këtë letër Zoti Ahmeti dhe BDI dhe Fronti Evropian de facto përkujtojnë bashkësin ndërkombëtare për rëndësin e përmbajtjes dhe mbrojtjes të marrëveshjeve ndërkombëtare, si që është ajo e prespës për raportet me Greqinë, me Bugarinë, si kusht për dyshimet kushtetuese, por në rastin e shqiptarëve që është më e rëndësi, me ruajtjen e marrëveshjes korniz të Ohrit, për të cilën BDI me tonë të ketë edhe autorësi, po edhe të ruan rolin e mbrojtjesit të marveshjes dhe të kushtetutës maqonisë, cilë tani cenohet nga VMRO DPMN dhe nuk sfidohet nga partitë shqiptare në pushtet. Sot, në faktë, gjatë këtyre ditëve, analistë në Republikën e Maqedonisë së Veriut mendojnë se BDI-a kërkon të futet pra në qeverinë e Miçkoskit, ndërsa kryeministri i Maqedonisë së Veriut ka kaluar përtej ditën e sotme në kuvendin e Maqedonisë duke deklaruar se zyrtarët e BDI-s më dërgojnë SMS porosi për të bërë pjesë e qeverisë. Në parim e kam vështirë të demantoj për të konfirmoj komunikata mes liderëve partijak pa parë dëshmi, dhe kjo është pika e dobët e Zotit Mickovski dhe tër argumentariumit që vinë nga koalicioni qeveritar. E them këthe pasi që Zotit Mickovski nuk ka këdo një kredibilitet politik të dëshmuar, sidomos në gjatë këtyre 150 ditëve në qeveri. Politika e ti është një vargë mashtrimesh post-elektorale të premtimeve të dhëna para zgjedhore, të cilat nuk i realizoj. Po ashtu është vështirë të besohet edhe në pohimet e partive shqiptare në pushtet nga Vlen, të cilat po ashtu ka një radhë premtimesh të dhëna dhe lajmesh të pavërtetuara, të cilat disi nuk përputhen me realitetin, si që ishte dëshmi thënje se pritën deputetën nga BDI të kalojnë në Vlen, apo insistimin dhënje të afateve kushtëzuese për ndryshime kushtetuese, të cilat Vlen dhe Mickovski gjithsesi nuk i respektojnë. Është një shpjegim jashtëzakonisht i thjeshtë. Ti lemi anësh këto kemi porosi nga BDI, kemi takime në këtë dhomë apo në atë dhomë në kuvend, faktet duhet të flasim vetë për vete. Nëse Zoti Mickovski ka në pronsin do një SMS apo do një mesaj, apo qëfar do dëshmije të një fleti dhe tim nga BDI-a, për të cilën nuk them se nuk ka ndohë, leti dëshmon. Nëse jo, është thjeshtë një retorike zbrazët populiste në një moment i jo të volitshëm për Zotin Mickovski dhe për kabinetin e ti nga VMRO dhe Vlen.
Dhe për ta mbyllur me situatën në Maqedoni, me gjithë shqetësime që ngre Ali Ahmeti, ju si mendoni, si analizoni situatën aktuale në Maqedoninë e Veriut? Janë shqetësime të përligjura këto? Janë shqetësime, por nuk janë shqetësime dhe cilat nuk i kemi dëshmuar edhe në vendet tjera të rajonit. Për të thënë shkurt, kjo që ndodhe në Maqedoni është një replik një gjendjes në Malzi pas fitores e Zotit Abazovic, ose në Bosnje pas fitores të koalicioneve me Zotin Konakovic në krye. Është një të strategji dhe cilat dobësohen faktori malazez, bosnjak apo shqiptar këtu në Maqedoni, ndërkohë që i forcohet nacionalizmi edhe bashkimi i Maqedonasve apo sërve në Malzi apo në Bosnje. Kjo është një skenari cili fatkeqësisht ka përkrahje edhe prej disa çarçeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, në BE dhe sidomos në Gjermani, të cilat mundohen këtë copëtim të korpit politik shqiptar ta prezentojnë si fitim apo kontribut ndaj konceptit qytetar, i cili sikur sipas tyre ekzistoi ka vetëm në kampet jo maqedonase dhe jo serbe, por disi nuk praktikohet në kampet politike të serbeve apo maqedonasve. Ajo që është evidente është se edhe kjo politikë në Bosnjë dhe Malzi dështoi, pasi që në zgjedhjet e fundit vërejmë ngritjen, rikthimin e Partisë Demokratëve Socialiste Djukanovic, ndërsa në Bosnjë kemi një kthim triumfal të Partisë Bakir Izetbegovic. Kështu që nuk kam as pak dyshim se e njëjta do ndodhë në Maqedoni, edhe trendet janë të tilla. Vlen kishte shansin që të dëshmon veten, të faktorizohet jo vetëm krahas BDI, por aq më shumë krahas apo në kundërshtim apo në një rivalitet ndaj VMRO-s dhe LSDM-s, të cilën ata nuk e bëjnë. Vlen lëshoj shansin të faktorizohet në bashkinë ndërkombëtare, pasi që me aq lehtësi qoj dorë nga kushtëzimi i VMRO-s me ndryshimet kushtetuese. Kështu që tani kemi këtë gjendje në të cilat vlen gradualisht po reduktohet, po minimalizohen nga VMRO-ja dhe LSDM-ja në subjekte që duhet të miren me çështje komunale, çështje bashkësisë, çështje fshatrash edhe lagjësh, dhe me vetdije apo nga naiviteti apo grykësia që ndorë nga politikat shtetërore, politikat kombëtare dhe politikat ndërkombëtare, të cilat mbesin o në duar të VMRO-s apo tani në duar të EBDI si një konkurrencë edhe një parti me një qasje tradicionale që mbështetet në ashtu quajturat politika madhore. Le të flasim pak dhe për Kosovën, zoti Zekolli, pavarësisht presionit konstant ndërkombëtar ndaj Kosovës për krijimin e asociacionit komunave serbe, dy ditë më parë, jo më larg, pra se dy ditë më parë, kryeministri Albin Kurti për të parë deklaroi, citoj, si kryeministri një republike demokratike nuk mund të formojë asociacionin e komunave. Nëse dikush dëshiron një asociacion tjetër, atëre kjo do të vijë vetëm nga komunat. Pyetja ime është, a mund të iki kësaj përgjegjësie Albin Kurti? A i takon Prishtinës t'i krijojë kushtet për krijimin e asociacionit? Apo a i po kërkon në këto momente një përfitim zgjedhor apo diplomatik nga ndërkombëtarët? Pa tjetër se është momenti para zgjedhor në të cilat gjithsesi asnjë parti në pushtet, përfshirë edhe vetëvendosjen sot, nuk do fytet në gratë të tilla të cilat mund të kërcënojnë kredibilitetin e saj e aq më shumë rejtingu në periudhën parazgjedhore. Këto manovrime ishin të pritshme, ashtu si që janë të pritshme ngritja e retorikës nga Beogradi zyrtar, që tani më haptaz i kërkon nga shqiptarët e Kosovës të mos zëvotojnë në partinë e Albin Kurtit. Por në këtë aspekt duhet të them edhe një pikë çuditëse që ekziston nga ana ime, pse askush nga faktori politik shqiptar në Kosovë, në Maqedoni dhe në Shqipëri nuk parashtron pikën kyçe dhe paradoksin kyç në qasjen e bashkisë ndërkombëtare ndaj çështjes së asociacionit të çdo etni kudo. E them këtë pasi që do të bëj një paralele me atë që thash më parë, marrveshjen kornistë Ohrit të vitit 2001,
në të cilën në mënyrë qartë cito thuhet se nuk ekzistojnë, citoj, nuk ekzistojnë dhe nuk tolerohen zgjidhje etno-territoriale për çështje politike. Mbaroj citati. Tani, kjo është qartësi një diskrepancë paradoksale, një konfuzion, një kontradikt, edhe një qose i thjesht jo parimore e Shteteve të Bashkuara edhe bashkësisë ndërkombëtare në qose ndaj shqiptareve në Maqedoni, të cilëve ju mohohet organizimi etno-territorial dhe insistohet në ato politik, ndërsa në Kosovë insistohet në zgjidhje qartësi të definuar etno-serbe administrative edhe territoriale dhe mohohet zgjidhja politike si që është bërë në Maqedoni. Dhe aq më shumë, ky disparitet tani gjithnjë më shumë dhe vrejt edhe në raportet me shqiptarët në Preshev, në Serbi, me shqiptarët në Malzi, apo ndoshtë edhe me sërbet në Malzi, edhe të mos ndalemi se kudo në për Balkan kemi sindromët të tila të një diskrepancë të qasjeve të bashkësisë ndërkombëtare, që në fund pa tjetër imponohet një dyshim se ky qëndrim favorizues i zgjidhjeve etno-territoriale vlen vetëm për sërbet, rasti në Republika Srpska në Bosnje dhe në Kosovë, në rastin asociacionit të komunave sërbe. Prandaj, nuk është aqë diskutabil qëndrimi i Zotit Kurti si kryeministër, Zotën Ajat e qëndrime mbante edhe deri sot është në opozit, por është vërtet pak brengosës pse deri më tani partit kyqe opozitare, LDK apo PDK, nuk dalin me një qëndrim të qartë pro, kunder, apo në çfarë do forme ndaj këtyre kërkesave nga bashkësia ndërkombëtare apo nga vetë Serbia. Dhe kjo heshtje gjithnjë do lënë një zbrastir për implikim dhe infiltrim të politikës sërbe në politikën e Kosovës. Zoti Zakolli, jemi në prag të zgjedhjeve amerikane ku gjithë bota po mban frymën në ankth për të mësuar rezultatin. Një ndryshim i administratës amerikane do të ketë ndikim për Kosovën apo në marrëdhëniet e Kosovës me Serbinë? Cili do jetë rezultati, do ketë ndryshim pa tjetër. Pasi që është evidente se administrata Biden, sikur, si thojnë në basketbol, e lëshoj topin nga duart në këto dy vite të administratës e ti, dhe që tani djelë dëgjohën zëra se edhe zonja Harris nëse fiton, pas 5-6 muajve të akomodimin dhe shtëpin e bardhë, do bënë zëvëndësime si në Agencionin Kombëtar të Sigurisë, ashtu edhe në State Department si dy pikat nye, kyqe, dhe dy pikat neuralgjike të politikës e jashme të Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe cilat nuk ishin aq briljante këto dy vitet e fundit. Sa për fitoren eventuale të zotit Trump, vërtet është një enigmë, për të cilat është absurde dhe të komentohet, jo vetëm nga ajo që ka spekuluar në për media, por më shumë bazuar mbi faktin se në këtë rrethim të zotit Trump vërehet mungesa e kuadrove me eksperiencë, me dituri dhe shkatësi, gjë që mund të krahasohet vetëm edhe me kabinetin, me prezidencën Trump ka viti 2016. Në atë kohë për rreth ti kishim njëre si Rex Tillerson, Dan Coats, pilot general dhe njerëz me diplomaci, me eksperiencë diplomatike, ushtarake, politike, të cilë tani po thuaj se rreshtet janë kthyer kundër ti. Kështu që nga të pritën nga një person i paparashikueshëm dhe jo kontrolabil si Donald Trump, është vështirë, po aqë më shumë është e pamundshme të spekulohet apo të analizohet asgjë nëse vërejmë se kush pretendon të jetë në bordin e ti apo në kabinetin e ti prezidencial eventual. Për të mbyllur, zoti Zakolli, me gjithë to konflikte dhe tensione në për botë,
madje tensionet të mërshme si lindja e mesme, Ukraina apo dhe Indo-Pajsori. A është Ballkani perëndimor, a vazhdon të mbetet, apo a është, a do tjetë në të ardhmen prioritet i shëbave? Po, ajo që është jashtëzakonisht popularizuar tani është se po Shtetet Bashkuarat Amerikës, nëse fiton ky apo ai do tërhiqet vëmendje dhe zhvendoset drejt Pacifikut ndaj Kinës dhe kjo. Kjo është një mosnjohje elementare e gjeostrategjisë, sidomos kur komentohet nga prizmi ynë eurocentrik, i cili nuk përputhet me qasjen globale të botës që nga prizma e Washingtonit. Shiqoni, lufta e Ukrainës është në Europë, por motivet në prapavi prekin deri në Vladivostok dhe në kufincë e Kinës me Korenë e Veriut apo me Japoninë. Konflikti në Palestinë është vërtet një gjenocid në Gaza, por refleksionet kanë të bëjnë me gjendjen e Azinë Qendrore dhe prezencën e Kinës në platon më të rëndësishme të euroziatike. Kështu që të thuhet se Shtetet Bashkuara të Amerikës thjesht do heqin vëmendjen nga Ballkani është naive. Aq më shumë t'ju përkujtoj, edhe në kohën e prezidentit Trump në vitin 2018 ai paralajmëronte kishte një qasje antagoniste ndaj NATO-s. Dhe në atë drejtim ai vendosi të mbyllë ca baza ushtarake të NATO-s në Gjermani. Por atë që harrojmë se ai nuk i tërhoqi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por i zhvendosi në Poloni. Kështu që kam përshtypjen se në rast të një prezidence Trump do forcohet mos interesimi apo antagonizmi i tij ndaj Evropës së vjetër, pra Gjermanisë, Holandës, Francës, pjesërisht Italisë, Spanjës, por do të dyfishohet interesimi për prezencë të tij në Europën e Re apo Europën lindore. Sa për t'ju ilustruar këtë, t'ju përkujtoj në një ngjarje të vogël, por shumë domethënëse, dje në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Budapest kishte një takim mes ambasadorave dhe atashe ushtarak të vendeve NATO pa prezencë të një koqerve nga Hungaria, në të cilën me tone kritike debatohej për politikat ashtu quajtura neutrale të kabinetit Orban, që bie në kundërshtim me parimet dhe postulatet e aliancës NATO. Njëkohësisht, ca ditë më parë, Shtetet Bashkuara të Amerikës raportuan se do përforcojnë bazën NATO në Keshkerek, duke akomoduar atë për pranim të aeroplan bartësve të bombave nukleare. Kështu që kjo nuk më jep ndonjë arsye të dyshoj se angazhimi i Shteteve të Bashkuara në Ballkanin e Evropën Juglindore do zvoglohet. Pyetja është se kush do nxjerr benefitin më të mirë nga ky angazhman, qoftë nga Harris apo qoftë nga zoti Trump. Këtu duhet të jetë fokusi Tiranës dhe Prishtinës, por edhe Shkupit, që aq më sa më shumë të angazhohen në përfitim nga ky angazhman dhe të mbidërtojnë mbi imazhin e shqiptarëve si aliat të paluhatshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës, por edhe NATO-s. Zoti Zekolli, ishte kënaqësi biseda me ju. Faleminderit shumë.